Mirë, rikemi së vishë në studio në program për vazhduar me transmetimin e EXPULS për herë me një dëftuar shumë interesante. Sonde, edhe sonde do të kemi dy eftuar mbrëmjes, javët e fundit është komentuar shumë për shkak të një kamera të fshetë organizuar nga EXPULS-i ju futëm në shtëpi. Besoj e kuptua gjithë, zonja dhe zotërinj Romina Aliaj. Mirë mbrëma, mirë se vjen program, në kënaqësi. Duke është e bukur, seksi, shkëlqen e gjitha. Kënaqësi që të kemi program, ne të futemi në shtëpi, ti na futesh në studio, si e? Mirë, faleminderit. Besoj ke marrë veten pas gjithë komenteve, vorbulës mediatike që u bë, pas asaj kamerave, ka pas kamera së fshetë. Mendoj se e ka marrë veten, po shumë e vështirë. Realisht më keni trëmur shumë, Ronaldo. Romina, është shumë e komentuar, shumë njerëz thoshin, kanë shumë pyetje. E para, pse nuk më denoncove? E dyta, të kanë sharë shumë, pra kanë ofenduar motrën që ishte dhe bashkëpunëtorja e kamerës së fshetë. Dhe e treta, si gjithmonë, çdo kamera e fshetë akuzohet për një skenim. Me që e kemi për herë të parë, le ta sqarojmë këtë për gjithë shikuesit. Si e para njerë, gjithë përjetimi asaj mbrëmjeje, a nuk hatë ndonjë gjë mi gocë? Do me thënë, bashkëpunimi me motrën time, me sa më tregoj motra, dhe bashkë pasaj që kemi folur, ishte që të ka dhënë qelësi në shpisë për të futur kamerat në shpi. Por nuk dihej që ti do vije natën në orën 12 a 1 natës sa ka qënë, dhe do më trëmbje, do më futeshe në dhomën e gjumit. Kështu që familia imi nuk ka ditur për këtë. Kjo ka qënë inskenimi ytë, kurse përsa i përket ofendimeve, në fakt, po mësojemi tani. Ka disa njërës që mendojnë se ishte inskenim, ka njërës që mendojnë se ishte reale, ajo kuptohet që është reale. Ti vetë nuk hatë në një gjatë nate, atë mbrëmje më saktë. Po, që farë të nuk hatë? Ka shumë muaj që ka ndodhur, ka qënë dikona tetori. Si është pash, okej, po më nga të smonë, dhe kaq, nuk më vajti mendja se mund të më futej një mashkull në shtëpi. Nuk e di. Nuk ka shans, e kam menduar me veten tim, thosha nuk ka shans. Ndaj kështu post traum patë apo jo? Po patjetër kisha ankth, fillova të flija me mamin disa ditë se sa të merja veten, se më duket sikur do më vinte dikush. Romina, një gjë që i ka bërë shumë përshtypje ndjekësve, veçanërisht njerëzve që merren praktikojnë një fe, është fakti që para gjumit, detaj që e kanë kapur dhe e kanë regjistruar mirë kamerat, dhe kjo është një moment për sqaruar të gjithë njerëzit që bëjnë sikur marrin vesh nga çdo gjë. Janë ca pajisje që quhen GoPro, se thoshin, komentonin ku e morën audion, se që është këto GoPro të dashur njerëz, xhirojnë 360 gradë dhe marrin audio nga shumë metra larg, që t'jeni të qartë, domethënë. Shkojmë tek suret, pra, që ti dëgjoje para gjumit. Po, i dëgjoj. Është komentuar pa fund veçanërisht në mediat kosovare. Ja hëngësha loqëkën dardanëve të mi, se ata janë shumë fetarë edhe i du shumë për këtë. Romina, ti e praktikante e fesë mëslimane, apo? Jo praktikante 100%, pa tjetër që jo, por jam krenare, jam mëslimane, nuk e më hoj, dëgjoj sure, praktikante jo shumë, jo shumë, nuk mund të gënjej. Oke, e sjaruam dhe këtë gjë, në gjyqësis më hodhe? Po, më more me të mira ti dhe qatë të tjidhja më. Nejse, Romina, dhe një gjë tjetër që ti e ke shpeguar, por është edhe të kë vërre dhe të kamera fshetë, ki një ma qokë në shpi, po nuk jetë dashur. Kisi. Pse, mi gocë? Pse? Nuk e di, jam e pa fatë në duket. Oh, tani, gjithë kjo vajzë, dhe më thëmë, e pa fatë, vlonjate mbi të gjitha, o vëlla? Po, vlonjate o vëlla, nuk di, Ronaldo, nuk kam një përgjigje për këtë. Je sigur për këtë? Po, jam shumë e sigur. Si të dojë ti ta kishe partnerin tënë, përshme, kushtu? Qa të përqeni një nga detaj që të dojë ta kishe partnerin jutë në të hardmen? Blersoj shumë pastër tinë, tek një mashkull. Sdo mos mëslimanët njërë sa ata bëjnë këshu, marrin abdes 5 herë në ditë. Se jo, janë edhe... Të thonë që katolikët nuk... Kuptohet zeta, jo, jo. Shiko, mjafton tjetë shqiptarë, pa tjetër, nuk është se jam racisë ndaj feve. Por preferon dhe që nërrisht të fesë mëslimane, po pse? I pranojmë, gjitha fetë, nuk kam asë një loj kundërshtimi me asë një loj feje.
Po pse veçanërisht myslimane, pra përveç atij detaj që... E thash unë, Ronaldo. Po përveç asaj, s'ka ndonjë gjë tjetër? Po nëse do të vinte njëri për shumë 2 metra, seksi, bugur, me lek, do ishte katolik? Do i thoja jo? Po, jo, nuk do t'i thoja jo. Romina, kemi vënë re që ke një lidhje të veçantë me Kosovën, edhe pse je vajzë vlonjate, i ke dedikuar edhe këngë Kosovës, ke bërë remake një nga këngët më të njohura të Kosovës. Mora fjalë. Pse kjo lidhje ka qenë ngushtë me kosovarët? Nuk të lejoj të thuash kosovarët, dardanët ose shqiptarët e Kosovës. Si duash? Jo, kështu duhet të jetë realisht. Po nëse Shqipëri, ne që jetojmë në Shqipëri na thon shqiptarët, ato që jetojnë në Kosovë. Jo, po shqiptar janë ata, ata janë pjesa jonë. Këtë e dim ne, po. Po, nuk mund të thuash kosovarët. Në hart është shtet më vete. Okej, shtet më vete është për botën, për ne Kosova është e jona. Po pra, po edhe nëse thuhet kosovarët, mendoj se është prej e gabuar Ronaldo. Tani kështu thuhet në përditshmëri. Gjithsesi, lidhja jote me këtë me shqiptarët e Kosovës? Pse mos kem lidhje të veçantë? Ata janë shqiptarët tan, janë adhurues shumë të mëdhenj të muzikës, kanë tradita shumë të mira, janë njerëz të mrekullueshëm, unë i dua fort, më kanë mbështetur shumë për atë çka kam folur që është bërë dhe virale, për sa i përket serbëve dhe grekëve dhe jam ndier shumë e fat dhe shumë e lumtur që më kanë mbështetur dhe më kanë dashur shumë. Interesante. Po prandaj pra thua ti që dua burrin në Mysliman, se mos ndoshta ke ndonjë kosovar në krah ose do shiron që ta marrësh. Do doja shumë të kishë një partner kosovar. Po pse jo? Jam thuat që kanë lek. Urdhro? Thuat që kanë lek. Na nxorë dhe materialiste tani, Ronaldo, nuk jam materialiste si femër. Po nuk thash që je, thuhet që ka lek dhe nëse ti të pëlqej një mashkull nga Kosova, fakti që mund të ketë lek është një benefit. Gjithsesi, vjet shumë re edhe sonte në studio, i cili është gjoks i yt. Në disa intervista, veçanërisht tek intervistat e Kore Verore, nga 300 komente, 299 komente ka qenë për gjoksin. Të them të drejtën, më vë goxha në siklet kjo gjuja kështu se akuzojnë dhe për silikon në fakt, që unë nuk e imaginoj dot, do më thënë, silikonin në trup, bilez dhe isha dhe kundra heqjes, më falë, jo kundra, jam pro heqjes, si gjokësi, do dojnë të zvëgloja. Po sepse jo, është një dhimje shpine e të mërshme dhe dojnë ta hishja. Oh, se kisha me ndonë në jërë, të po gjithë si përmeshtë të shumë bukur. Thash, pra ka pasu shumë komente nga këto që të kapen të gjokësi, lidhën me atë që t'i thënë në intervjis që më nga smoj dhëndri në ditën e dasmës, po si mos nga smonin, thonin, se me këtë gjokës, i veshur si pornostare. Mendon që mund t'ishe pornostare e parë vlonjate? Më falë, Ronaldo, mos e kruaj shumë me këto pyetje me mua. Pse? Lutem, jo, për sështë pyetje kjo. Sështë normale. Po, Shqipëria nuk ka një pornostare. T'ishte nga Vlora, për shumë, t'ishte shumë bukur. Se di, nga jetia, ndi nga vëndiot, mos janë më seksi ato. O, unë e di që janë vlonjate. Si më të fort, si më gangsta. E mos të dalim tani dhe racist, Vlorë, Lushnje, Fjerë, Berat, jemi gjithë. Nuk ka lidhje me racizmi kjo zemër. Po pra, jo, po kështu po e ndërton ti pyetjen dhe mua nuk më po më pëlqen kjo pyetja jote. Për gjokse? Po, po është pyetje pa lidhje, prandaj. Tani, që të... Duhet të dish që kë ke për balë? Që të bësh dhe pyetjen, ti përshtatesh personit që ke për balë. Po pra dhe unë po të përshtatem për shkak të gjokësit. Jo, po nuk po më përshtatesh, Pornostare është profesion. Nuk e disë, më intereson fare. Do bërë... Ndrotem. Mos bëjt një të gjë që bërë dhe të këqani. Jo, po të lutem tani, është... Unë doja një intervjist serioze. Po serioze është intervista. Nuk më pëlqen kjo këto pyetje. Intervista shumë serioze, se ne do të flasim tashmë për shembull për ndotjen e ajrit. Dëshiron të flasim për ndotjen e ajrit? Apo për përgjimet të ndragedhës? Unë jam këngëtare, Ronaldo. Aha, po pra, a do intervjist serioze? Po mund të flasim për muzikën. Nëse do intervjist serioze, hajde flasim për përgjimet të ndragedhës, për kullat në Tiran, për betonizimin, për ndotin ajrit. Jo, mund të flitet dhe për artin. Për artin. Romina, çpate me Arjan Çanin, është një nga videot më të klikura. Një YouTube, Arjani të thot që kishe pak nuanca të kënduarit serbisht në këngë t'ju revoltove dhe the që nuk këndoj kur greqisht. Pse? Si pse, është mëse normale, nuk duhet të këndoj greqisht, a serbisht. Kaq, deklarata ime qëndron dhe e kam thënë, qëndron deri në vdekje, pik, nuk jap fare më llogari në asë një vënd, nuk këndoj dhe nuk mbaj përgjegjësi për këngëtarët e tjerë, bëjnë çfarë të duan, as nuk i gjykoj, të veprojnë si të duan ata. Unë flas për Rominën.
Po pra, po ka dhe kur thua një argument, do patjetër kur thua diçka do patjetër një argument. Çfarë të bën argumentin? Po pra, çfarë të bën ty të mos këndosh mirë serbisht? Don Prapë edhe ti tani po del avokati I Çanit. Jo, unë s'jam. Shkoni pini ndonjë kafe bashkë, se ndoshta ju puqen muhabetet. Shpirti un kam jetuar sakon në Greqi dhe më duket absurde që një njeri mos këndoj. Unë nuk kam asnjë gjë me shqiptarët e mi, të cilët jetojnë në Greqi, I dua fort, do doja. Po pra ti je këngëtar, edhe ti do punë. Nesër vjen një ofertë nga grekët, hajde këndon dasëm 7000 euro, 10000 euro. Faleminderit shumë. S'kam dëshirë. Ok, kjo është zgjedhja ime. Zgjedhja jote, po. Pas saj deklarate ke pasur shumë kërcënime gjëra nga serbët? Po kam pas, patjetër më kanë shkruajtur. Ç'të thonë? Serbisht më shkruani, nuk futesha në Google Translate, I klikoja, dhe më thoshin që Kosova është Serbi. Aha. Edhe normalisht irritimi im ka qenë shumë I madh, po. Po kjo dihet, po kështu në komente do të vras, do të bëj Në vitë shtëpia. Nuk dua ti përflas këto gjëra, them drejtën. Okej, okay, Romina. Biles, dua të them dhe një fakt tjetër, rastisa sepse jam shpërngulur drejt Londrës, domethënë jam Londër-Tiranë, gjatë gjithë kohës dhe kohën e fundit që isha në Londër, më rastisi në një ambient të takohem me një doktor grek dhe më pyeti nga je, I thash nga Vlora, nga Shqipëria. A tha Tepelena, Vlora, Gjirokastra, përmendi disa qytetet tjera, janë tona ta, janë greqica. I thash, saj shoqës time, t'ja përkthente pak dhe t'i thosha që a je normal. Si ka mundësi, do me thënë, që mund të flasësh kështu, se Shqipëria është greqi. Nuk është normale. Desha t'i thosha, fuck you, po nuk ja thash. Po ja thoj, t'ja thoj, Shqipë. Nuk ja thash. Romina, nuk e kuptoj këtë sensin e madh të patriotizmua, më vjen mirë. Po nuk është normale të lutem të vi greku dhe të thot për Vlorën që është greqi. Nuk mund të thuash ti për Vlorën është greqi. Jam dakord me ty, po nuk mund të ndalosh mendimet e njerëzve. Si, unë nuk e ndaloj mendimin e njerëzve, po kur dikush të vjen ball për ball, unë nuk do t'i them kthej përgjigje shoqja. Ai më drejtua mua. Dhe unë I ktheva një përgjigje. Po ishte grek. Pa pik kuptimi, po tha Shqipëria, tha është jo, na tha. Mendon që mund të kenë vënë EXPULS ose të kanë vënë EXPULS në Greqi dhe Serbi? Po për çfarë arsye duhet më vënë EXPULS? Unë nuk po shfaq shenj racizmi. Po them nuk këndoj greqisht dhe serbisht. Kjo zgjidhje ime dhe një grek mund të dalë nesër dhe të thotë nuk këndoj shqip. Dhe realisht nuk këndon ai. Jo të dali, po ata nuk këndoj, nuk kam dëgjuar ndonjëherë ndonjë grek që të këndoj shqip. Pas debatit se I the vesh dorë Çanit, ç'të tha pas programit? U mërzi pak që nuk këndoj greqisht, por kjo është zgjidhja ime. Nuk ka pse mërzitet. Keni biseduar, keni folur, keni pajtuar, keni rregulluar gjërat? Jo, nuk kemi rregulluar asgjë. Je të zënë momentalisht, po kështu që pa pse mirë. Gjëra që ndodhin janë live, secili ka mendime ndryshme. Të më kërkoj një falje publike. O, Çani nuk besoj. Po deshi. Se mund ta bëj. Po deshi. Romina, të ka ardhur kështu ndonjë ofertë lekësh në këmbim të seksit? Jo. Se shumë këngëtare... Jo, nuk më ka ardhur. Po tani, për të paktën unë mbaroj pyetjen se do na dalë intervista e shkurtër. Shumë këngëtare flasin për këtë gjë dhe është jesh mos e normale, kur I vinë meshkujve, jo më femrave. Nuk më ka ardhur ndonjë. E sigurt? Po, shumë e sigurt. Okej. Më thej që ndanë jetën momentalisht midis Tiranës dhe Londrës, zhbëj nga Londra dhe qish si ishin të qonat e Londrës? E, qonat e Londrës, I përshëndes qonat e Londrës, janë shumë të mirë. Kaqë? Kaqë mund të them për momentin. Romina, kemi një pyetje shumë interesante, që ndonjëherë mua e më shkruajnë të pyetje dhe nuk I marrë vesh se kush I bën, se kush I shkruan. Dhe ndonjëherë më vjen kështu si kot ti bëj se pyetje, por gjithsesi duhem bërë se duhet respektuar dhe puna atyre që punojnë në backstage. Kur e ke në vesh, nga cila sytë tu të pëlqasin? Nga cila anë do flesh? Ronaldo. Kufjen, pra ke më fal, e kisha për zërin e kokës se ti je këngëtare. Pra, është zëri I kokës? Kur e ke në fyt, nga të rrotullojnë sytë, o vlla. Të kam thënë me vlonjatët mos e kruaj. Ta kam shpjeguar shumë herë. Po se ti nuk dëgjon. A mund ta presim këtë në montazh? Po. Pra,
unë e kisha për zërin e kokës, që të kuptojmë. Pra, ju këngëtarët keni ca kështu epitet ndryshme, pra zëri i kokës. Kur e ke zërin e kokës në vesh, e kisha fjalën nga cila ando flesh. Kjo ishte edhe unë kuptoj pse ti keq kuptohesh. Po për të keq kuptuar është, mendoj unë tani, vetëm ndonjë budallaq që s'do e keq kuptonte. Tani fakti që është gjuha shqipe e çuditshme, nuk është faji im. Mirë. Ta tregoj unë kur të mbaroj emisioni. Romina, me çfarë po merresh tjetër? Momentalisht, projekte të reja? Po. Kam disa projekte, të them të drejtën, kam një cover, është e këndoj shumë dhe shqiptar të Iliridës, vetëm se të dua. Do dali këto kohë. Kam dhe dy videoklipet të tjera që dua t'i nxjerr. Kam disa projekte realisht. Të shikojmë tani. Tani unë thash, do të ngacmojmë pak në program, se ky është EXPULS dhe nuk ke ku shkon tjetër, kushdo që vinë në program, por dua jo, nga... Jo, mam, ke ngacmuar më shumë ti. Më shumë se ç'duhet. Po, më shumë se ç'duhet. Jo, më shpirt se ka pasur edhe më keq. Kur e ke... Jo, e kishim tek kënga e re. Mund të na këndosh pak a cappella dhe për të treguar gjithë njerëzve se shpesh akuzojnë zdime këtu live dhe kështu gjërash. Këngën e re që më the që po përgatit për Ilirin, Dardanin, Çamërin, një sekuencë të shkurtër tek kamera numër 5 e jotja. A e di nga jam, ku jam viset e mija? E arrova. Prit, do t'a prisni të lutë, mos jo, kjo nuk pritet, po se jo, më t'arrosh këngën të ndemi. Po, më mirë. Kur ka harruar Florin Majesi këngën në këngën magjike, jo, kjo nuk pritet, shu që ti ke këngë të re, dhe do na këndosh këngën të ndet të re nga e para. Jo, jo. Mos guxo. Ulu, ulu, ulu. Mos guxo, të lutem. Jo, jo, nuk ule mund, kjo do pritet pa tjetër. Po, do pritet, ha. Na e këndo këngën. Mos tani që kam harruar këngën, please. Po, ti se ke nxjerë akoma. Po, nuk e kam nxjerë. Po, se kur t'ishim live. Nuk do t'a këndoja. Do t'a këndoja, jo. Mirë. E fillojmë dhe njëherë këngën që Romina do të... Po, dale t'a kujtoj pakon, për i dheut. Po, më? Presim? Të thua pasaj ka fajnë qani. Po që të këndoj të reno, o Ronaldo? Po këtë do t'i të këndosh? Po një të Shqipëris mese për shëmull. Si Tironce, me që ne po. Kemi këtu Tironca, pra? Po. Shumë Tironca, Tirona është e madhe dhe Zoti Velia është Tironc, këshu thot. Një këshu a kapela Tironce, për shëmull. Këtë do të zgjidhe të sonde për të përshëndetë po. Gjithë Tironcit. Gjithë Tironcit i përshëndesim. Me? Lule bukra ka Tirona, na i mbush rrugët plot me erë. Lule bukra ka Tirona, na i mbush rrugët plot me erë. Mojes mere kut ka lala, merja këngës dhe një herë. Mojes mere kut ka lala, merja këngës dhe një herë. Mos më rrje dëshpëru, ja me jotja prap të du. Mos më rri mërzitur ti, e jam e jotja prap do të vi. Shumë njërës nuk e din për ti për qëfar ke studiuar dhe se qëfar je e aftë të bësh, nga parë disa sekuenca që këndon edhe opera dhe realisht jam mahnitur, si të mos tani me këtë ngritin e zërin në fund, të komplimentoj për ti gjitha shakarave, Romina, dhe gjithmonë do ketë njërës që do shajnë, do të lavdërojnë, do thonë, jo po e harroj tekstin, është kur e harroj Florin me Majesi. Jo, këtu nuk do ta nxjerrësh, ta harrosh. Jo, po kjo, nëse nuk do nxjerrim, do i fillojmë intervistën nga fillimi. Mos u bëj keq. Kështu që jo, unë jam shumë i mirë. Si është Romina të punosh për dasma me këtë periudhën e re, pra me këtë gjën, me këtë dasma të viteve të fundit, se shumë këngëtar të popullores të vjetër në thonë se kemi dëgjuar, ç'ndodh tani për dasma, pra pa marr parasysh pandeminë. Para pandemisë, kam folur unë një herë për dasmat, pra për dasmat do flasim. Qa të cemë për dasmat? Po qa bëhet, përveç t'i dhëmë... Kërcejnë vale. Kaq? Vale pagonishte. Edhe besu se ajë qifti shumë i lumë tërë ditën e djelë. Ku i dhe në cilën zonë të botës me shqiptarë, se jashtë kam përshqipi në hidhën më shumë lekë? Po, pa tjetër në Amerikë. Në Amerikë, shqiptarët Amerikës. Se po në Shqipëri? Në cila zonë për shumë? Kam dëgjuar se këti nga Elbasani, nga Kavaja bëhet nami, nga Veriu. Po, në Shqipërinë mesme po, më shumë hyrë. Në Vlorë rikthehesh shpesh? Po, shkoj shpesh në Vlorë, patjetër që. Si është të rikthehesh në Vlorë?
Është një nga qytetet më zhvilluara pak në Shqipërisë me hapësirë më të madhe, po dashuria më e madhe që mund të kesh është e vendit tënd, e qytetit tënd. Edhe ne vlonjatët e kemi edhe çik të theksuar këtë krenarin. Edhe prandaj dhe jam edhe patriote se është ngritur dhe flamuri në qytetin tim, kështu që ne kemi një krenari shumë të madhe kur e themi jam nga Vlora. Perfekte. Përveç sa këngës të re që do nxjerrësh, do rikthesh në Londër kam përshtypjen, çdo bësh? Po, pa tjetër, që do kthehem në Londër, do vi, kështu do jem, gjatë gjithë kohës në Londër. Vajtje e ardhje mes Londrës dhe Tiranës. Romina, ti ke përgatitur një performancë shumë interesante sonte për ne, pra, përveç intervistës fani dhe sigurisht për të bërë pyetjet që ne duam dhe publiku do, ti ka ardhur këtu sonte për të bërë atë që ti të bësh më mirë, të këndosh me një kolazh shumë interesant. Jugor, ke përgatitur një miks këngësh. Është miks këngësh vlonjat, me këngë vlonjate, qytetare. Ne do të shijojmë gjithë bashkë, por më parë do të shkojmë në një hapësirë shumë të shkurtër reklamës dhe do të kemi shumë shpejt me Rominën në EXPULS.